Miqtë e mi, ju përshëndes nga fshati Simon. Është një nga 6 fshatrat më të bukur të Mirditës. Ka një lumë që rrjedh aty poshtë. Ai lumë e ka prodhuar këtë gjelbërim. Ai lumë ka prodhuar jetën. Ai lumë ka sjellë fshatin. Pra, banorët janë vendosur këtu para qindra vjetësh sepse ka pas lumë. E sot ky lumë do futet në tub. Sepse do ndërtohen HEC-e me tub, që do të thotë i gjithë lumi përfundon në një tub dhe ky tub shkarkon tek turbina. Kjo ka bërë që banorët të nisin një protestë. Protestën nuk e kanë nisë sot. Kanë 10 vite që në 2015-ën kur është bërë tenderi i parë për t'u dhënë me koncesion lumi që të futet në tub. E nga 2015-a në 2025-ën banorët nuk e kanë ndalur protestën. Çështja është se kompania ka filluar dhe të punojë, pra të ka sjellë makineritë. Këto do t'i diskutojmë me ata banorë që mund ta gjejnë në fshat. Kuptohet? Natyra është fantastike, do duhet kishte bujtina, ne do duhet vinim në këtë fshat të diskutonim sa turistë erdhën. Këtë vit apo sa do vinë vitin tjetër. Çështja është se ne vim të diskutojmë a do mbeten më fshatar këtu po u mor uji? Pikëpyetje e madhe. Banor, faleminderit. Faleminderit që jeni me Ju përshëndesim mirëseardhjen. Faleminderit. Si quhet ky vendi këtu? Po, ki quhet fshati Simon. Po, po ky vendi ku jemi ne këtu? Këtu, veni është i Arte Ndona i themi në të katunit, kemi edhe kishën që kemi përballë nesh. Pra themi është vend i shenjtë. I shenjtë. Po bëjmë emision në një vend shenjtë. Po. Një radhë parë ju falenderoj tash edhe një herë. Për ardhjen edhe për të dhënë forcë si banor që mos ta braktisim këtë vend të shenjtë, ki fshat tu që jemi përballë, a një parajsë i ditë. Ajo shkolla ty përballë nesh matanë, Po, ka pas 380 nxënës. 380 nxënës, kur ka pasur 380 Ka 90 e para. Para Në 90-ës. Partinë e Punës. Po, Sot, a braktis, nuk kemi asnjë çerdhe, asnjë ambulancë, as kurrisen. I kemi vit pas vitish, 34 vjet që bëhet demokracia uh 35, vinë pushtetarë, falë dreqit, me fjalën, për vota. Edhe një gojë, në tërë këtë hapësirë, në tërë këtë fshat, nuk ka arrit kush me ia dha një 5 lekëshe për mirëqenien e popullit. Pra, kanë ardhur vetëm Vetëm për vota. Edhe për 4 vjet u staku ki, ki vend. I shkoj në Recdec. Unë si jam të folë këtu para jush, ish kryetari. ish kryetari i partisë, po quj, bashkisë të Rrëshenit, tham zoti kryetar. Kur që me të dhënë dorën populli Simonit, e gjithë partisë socialiste, gjatë krejt socialista jena këtu, kjo zonë, edhe tash i ka fitue PD-ja, kjo zonë ja ka dhënë votat prap partisë socialiste, Edi Ramës, edhe asaj Ballukut, që kam qenë në ditë në Tiranë, Po, edhe e shite se kush ishte nuk e dija, e shite krejt nga kati 4 e kati 3, e na shite për të më të modhin. E kuptoj. Që të gjithë ne që të qemë atë, u thamë policët, rrini qitë, ne nuk jena për me shkatru venin, ne kena ardhë me qa një hall, ne kena ardhë me qa si shatë në u ba. Ku kjo big shtetje, se tashti ajo firma, kanë të firma, Shpërdhaza quhet firma? Shpërdhaza. Prit, i marrë krejtun. E, ton demonstrata që kena bo në Bukmerë, në Rrëshenën, në Bjesht, dy herë, në Tirane, veç një herë që kam qenë në spital me Covid, se kam marrë pjesë, se me dhem shpirti për këtë vend që ta braktisim. Sa familje banojnë sot, babë, këtu? Sot janë 40 familje. Sot si banojnë qëtu, për shtu, se po shpërtëzimin e kanë krejt këtu. Sa kanë qenë para 90-ës këtu? Sa kanë qenë? Veç fisi jam 165 banor. Banor, vetëm Banor. fisi jot. Veç kushërit pare ditë. Po total fshati? Fshati ka pas 960 shqip fshat. Tani, kjo firmë të bëdallaj, që po lodhen me lëshu n'gjujt këtë popull të shkret, se edhe një kocë mishi nuk ja kanë pru asnjëherë për investim as për gja, ku e gjen këtë pikë shteti? Çka u met këtyne pushtetarëve pa shit, pa captue? Çfarë u thanë juve? Keni bërë ndonjëherë kontakt me këtë firmën? Ka bërë ndonjëherë dëgjesë? Nuk vjen mu taku me popullin firma. Pa e ka me ligj që të bëj dëgjesë publike. Po nuk ka ardhur, nuk ka ardhur, nuk vjen më, nuk nuk vjen ajo. Vetëm di me shpërdha ose SHPK. Ashtu e? Pra s'keni bërë asnjë dëgjesë publike fare fare? Jo, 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 jo. Nga gjitha banorët që jeni këtu. Jo, jo. Mënyrë absolute. Po si ka marrë licencën a? Se duhet bënte dëgjesën pa të merrte licencën. Prit, tregoj unë tani. Në vitin 15, Po, 2015 në Po. zë licenca. i njeri nuk shkurti se ta ka një jetë tjetër se u si herë puna e jeta e tija, ishte në banor i joni, Aha. edhe ra me, me do burra kontakt, i ka mbledh një të matan, i ka mashtru në, në të formë, se u ka mushmenën. Vije vetën nga Rrësheni me foristrat, edhe i kam taku atë, e nuk i thash ti në shokëve të ishte pashku e froni tjeti e tjeti, po shi që bëjmë lidhët, bëjmë pak investim për atë rrugën më tonë. O, thonë mu, thonë anëresh, për që anëresh? Thonë ka firme më mbarujt, mos më thosh, u kam thonë me të parin, që janë shokë mos nënë, si dishmitar, mos, higu uj, higu jeta, u kam thonë, me të parin. Edhe higu uj, higu jeta këtu ma, s'ka ma jetë këtu. Ajo ishte dëgjesa e famshme që i kanë bërë ata? Sa veta morën pjesë aty? 20 vet kanë qenë. 20 vet kanë qenë. Po jo me hep firma, vish, vish muhabete të lira që shimi të pojnë ashtu. A ke parasysh ti? Shkruaj emrat na kanë thënë lëshoni firma për Jo më në të. pjesëmarrje. Për pjesëmarrje. Për pjesëmarrje, Vetëm për pjesëmarrje. jo, jo për të ligjërue, jo për të ligjëru, kur të gjithë kjo zonë, që janë që ku janë të punu Po, fataroma, po. këtë kanë kanë i gishtuj në këtë lumë. Uj nga levi, nga levi, nuk Këtë kanë tu, se pos që ki lumë, as në Kashinar, as në Arës, as Shtup, as Gushnen, as Beshiraj, as Simon, as Shpërdhaz, nuk ka pse të ekzistoje ma kush. Për që ka më shumë se 6 fshatra. Shtatë fshatra. 7 fshatra. Po, po ku vjeni, a braktis krejt. Po, që që i kap më poshtë, po. Ta kisha i dire të përballë, do t'i bëja thirrje. Sikur ka qenë dikur të gërë baba në 46-ën, në këtë dresh plesh e plakash si kanë ngel. Kjo i skotër pushkatimi, o ti brase, o dhe e dorë në të fshatra, në këtë të bukurit natyre, që janë tonat, ne ka falë zoten, na ka dhënë shnet, na ka dhënë familje të shnoshta, ti heq ato. Atë ujë si ti heq që nalë. Se ju thamë me bërni, shki ka tuni i Simorit i ka Shinorit, dikur ja këtu kojka, një 14 trimave që janë bërë në Shkodër. Nuk do të shojmë vetën që të shkojmë në gjakderdhje, po shki lumë, shki ujë nuk ka për të myllë Pa gjak. pa gjak. Po jo thamë me burni, unë jam një plak. Një plak, jo se nuk nga lënë menja, më dhem shpirti thash, me qenë me më thënë dikush, ai zotria, a fut në luftë, ta mrejmë shta, e hek gjaketën, i thamë, si s'ka ma ba, Nik Sokoli ka vu topin, Gjoksin. gjoksin topin. E, shtë dhe. Qa e ka qenë? Edhe, më dhem shpirti, janë qajnë burrat vjetër. Sot me disë Romë s'kam nën vetën që marrin, i jetojnë atje. Vetëm prej kesh qeverisjes, të fillu që ish i pari që rejnë të shoshë shujnë, ato janë, janë me lidite e vetën, nuk më duj gjënë, e? Që ish ke Rama, ke Sala, ke Rama, e ke qitri, që ti, Përshëndetje. që nuk kanë pas mëshirën këtë popull, me zhvat, me captu, me përsha, të gjitha. Ju falenderoj se e Faleminderit. zgjata pak shumë, Faleminderit. Këto janë fjalë zemre dhe i, i fol nga zemra, po ta gërmojsh, kam prik se më shkuj në lot mu shtim ati që. Ju falenderoj shumë për ardhjen. faleminderit. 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 po. Flason? Jam Pash Nikolli, lindur dhe banos në fshatin Simon. Para 10 vjeç jemi mbledh ke shkolla 20. 34 vetë, me gjithë shpërthasën, se fshati është në veti. Dhe aty tha për, për pjesëmarrje. I ndjeri Nush Kurti pat thënë do vi shpi në shpi. Nuk erdhi, ajo ishte puna atyne, po, po ato firma nuk ishin me noter, sepse tashti është me problem. Mas 3-4 ditësh marrin të shokën e më akuzojnë se gjoja unë jam, nuk ishim unë sepse nuk kam pas ashtu, edhe thatë na shet ujt. I thash jo, edhe e thirra atë sekretarin e komunës, i thash mblidhe katunin, Ta pleqërojmë. Ta pleqërojmë, më tha mu, tha, ma për kryeplak. Jo, thash, s'e du për kryeplak. E ja kam thënë rezidencë, i thash, me babaqenë me 4 klasë shkollë. Ra problemi i ujt, u diskutu problemi i ujt, tha ka ministria. Na ka pro ministria, jo, thash, ministria nuk e ka. Shkoni ke privati, më tha sekretari, sepse kam qenë edhe koleg, ai Pjetër. Ça të shkonit ju tek privati, të konfliktohesh po, me privatin? Shkoni ke privati, merre me privatin, më tha mu. Si të merre me privatin unë? Tashti na, unë dyshoj diçka që kur që jem kem protestë pranë ke zëvendëskryeministrja nuk kanë punu atë ditë. Diçka ashtu. Sepse na vjen informacioni atë ditë nuk është punu. Pra ju shkoni protestoni po, atë ditë ndërprehet puna. Ndërprehet puna tashti diçka është aty. Edhe pa të thënë 50% firmave, në atë kohë nuk e di kush ka qenë ministër i energjetikës, nuk e di në, në 2015-ën. Me ardhjen e kësaj Ballukut pa thënë 70%. 70% firma nuk i ka marrë në zonë ka qenë. Unë tham për, për fshatin Simon, jemi 87 shpej, pa janë 20 shpej nga janë Kaçinaras, nuk janë Simonas. Nga 4 kunorë, llogaritë sa shkojnë. Ai s'i ka marrë firmat. Vdishaj, shkoj, e ka marrë më duket një peratës. Pra i duhet merrte 7% të 87 familjeve. Po, që ato 20 firma që i ka marrë ke shkolla, i ka pa noter. Po të merret këtë ujë, nuk ka, nuk ka jetë. Po të merret dimit, verës nuk kemi nevojë me pëj, vish me marrë me, me bodë. Sepse dimit krijotaj, si të shterrit dimit, na nuk jemi, ta boje me digë, sikur e ka bo që. Po, ta bëj me digë. Ta bëje me digë. Jo me tub. Sepse ka zhvillim edhe katuni, a këto nuk jemi bashkë bashkë ashtu. Jetu në qarkullim Po, të shifet. që jetë në qarkullim. Mos të prishit ekosistem. Jo, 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 pak, pak. Me digë, jo. Po, Me digë, na Jo, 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 jo. Ka vëshim. Ka shoku dy e, jo të lutë. Mos ta fusin në tub. Mos tu me apo apo. Ndërsa Zoti fare. Jo, jo. Jo, jo, po E, s'ka problem, ne nuk do ta zgjidhim në emision, po duam marrim mendime. Pas, unë nuk kam, unë nuk kam interes, domethënë, unë thjesht dua mendimin tuaj. Ne ne nuk duam herë firmat në vijë fare këtu. A ka ardha jo firma, nuk kemi shku kaj. Sepse unë kam bërë debat edhe me atë Fancin, se unë e kam, i kam thënë para dy vjetë, se ai del si trem më duket. I Jo, kam nuk thënë- i njohim se kush janë. Po, unë- jo, i kam marrë disa dhëna, unë se më vjen dhëna, thotë, "A, nuk është po plumi. Se shpo plumi, nuk e di, ja, është. Kam thënë. Nëse ne nuk i njohim ta persona, mos shkojmë te plumbi, por rrim te fjalët i herë për momentin. Tashti ky fshat ka nevojë një herë shërbimi tash 30 vjet nuk ka. As majt as as djath, as mjek. Dikur ka parë mjeku ke shpia, sot ka me shku i smuni ke mjeku. E si e bëni ju për mjek? Si në këtë rrugën, cop Ka marrë makinën e me shku në Rrëshen, o në Lezhë. Tu rjep si një herë me ta numrin në Rrëshen mu vizitu. Minimum para Mjekun e familjes na kanë kaluar nga tjetër. Unë kam pas raste sepse spitalin e pllakat i kam numëruar edhe në Lezhë, edhe në Rrëshen, edhe në Tiranë. Kishim me ardhë me marrë nga Shinar, ka qenë mjeku para 30 vjeçit. Ka A pas, kuptoj. ka pas 4 4 mjek. 4 mjek ka pas. Katër mjek sot s'ka as qendër shëndetësore. Qendra është për qenë, po A ka infermier brenda? Tash ti Jo, infermier. Tash me shku sot. Ore, një pyetje thjesht në Angri Gjarpri. Këtu ku jemi jo, në Lëndin. Sot, sot shërbim nuk ka. Sot po të pret koha me shku deri në Jo, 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 sot sot shërbim nuk ke. Atëherë kanë pa katër mjek ka pas. Një e ka pas mirë se ka punuar në tokë tonë atje. Një i kishte bënit 30 ditë nuk i jepte kush levesh me në ke dera e galerisë. Për të zot me nollin ngjarje, duhe mjekë o atë. Merrte lesh bite një zëvendësi tjetër. Sot nuk ka mjek këtu. E të dhimbshme. Këtu kemi një, dy, tri se kanë fëmijët, janë detyruar me shpenzu me shu në, në Rrëshen, për mësues. Shkolla, objekti është aty që është bë, që ka pas Po e 300. filmova unë Po, atë objektin. Rruga ka qenë ma mirë në krejt rreth në Mirditës, si rrugë. E bani, qysh në, në, në unë nuk mund, unë s'mërj as të majtën, as djathtën. Çfarë është realja? Jo, e banën jemi këtu për politikë. Me Rrëshen Bukmer, shko, nuk e di a pat. Ati... Për tre, për tre ditë, për tre vjet, dul jashtë standardit. Edhe i kam thënë kryetarit të bashkisë. Atje, atje do bjerë ndonjë makinë atje, atje, atje është rreziku shumë. Skandal. Me, me, sahat me katër klasë shkollë, do, ai inxhinieri që ka projektu, me pa qenë me katër klasë shkollë, ka qenë ma mirë. Rruga e vjetër ka qenë ma mirë. Për me i orë ishte ba Edhe janë zgjatë 6 km. 6 km, na pa të thanë një. Me po, dilte shkurt, dilte këte nga ana këte, jo? Po. Edhe i thamë në Razdec, sepse unë kam qenë jo demokrat, po kam qenë... Socialist. Unë kam qenë socialist edhe 96-ën ja thamë edhe Edi Ramës se kam pas pistoletën mbi krye. Rama se ka pas, ndofta, po unë e kam pas në fshatin tem. Ashtu. Kjo politikë na ka lënë po, po, kjo politikë, ashtu. Ndërsa për firmën i baj thirrje një herë, tërhiqu, ky popull nuk mahet ma. Ja tham, i na ja tham edhe firmosëm ja shumë atij Ballukut dhe kryeministrit. Merë është mu, me ardhë, një herë, një herë në popull nuk ka ma. Sepse shtu, shtu në ka. Çështja, çështja është se këtu, këtu, këtu si licencë ka dhënë që në 2015, kush ka qenë atëherë? Po, po. Para Ballukut, kush ka qenë atë, s'po më kujtohet. Ka qenë ai Gjiknuri e ka Gjiknuri. Gjiknuri, bile ai e ka lëshu firmën. Bile ai mund të jetë shkaktari për rrugën e Rrëshen Bukmera e ka. Edhe kryetar, edhe kryetarin e ky na ka qitrall na ka bërë ky kryetari i ri. Ai e ka hil grejt. Qitrall na ka, masi po pse çka ka bërë ky i ri? Se e ka firmos qitrall. A e ka firmos këtë, po, po, e ka firmos për, për këto, sepse shtini rinive, unë s'kam qenë. Pa dëgjesë. Bashkia Mirditë në çdo vendimmarrje të saj do të ketë synim që të diskutohet dhe të konsultohet me çdo banor të komunitetit. E normalisht nëse këta banorë e kundërshtojnë, Bashkia Mirditë është palë me ta dhe nuk mund të jetë kurrsesi kundra vullnetit dhe veprimeve dhe dhe vendimeve të tyre. Këtu nga Simongu, lind e banues në fshatin Simon. Po. Nuk jam Simonas. Fshati më i mirë në Mirditë këtu Simoni. Kuptoj. Fshati më i bukur Simoni dhe ma gjitha llojet. Pikëpamjet historike. Fillon nga Oroshi e mbre në Shkodër, rruga. Jam vra, jam ikur e punë. Unë jam me këte. Unë kam diskutu ke shkolla që. Unë vetë njoh 410 nxënës në fshatin tem. Në një brez? Po. Katër klasa paralele të fillore. Bëhet fjalë nga viti 78, 82. Po sot sa kanë mbetur? Sot s'ka mbetë asnjë. Lopët e këtij burri. Jo, po sa kanë mbet fëmijë një herë? Pa mirë se shkolla. Çe ua ke po shki? Shki diresh, shki diresh. I kena shu, i kena shu poshtë, pra, për të pagu shtëpia me qira, se s'kena gjë këtu, na jo këta që. Pra ju shkon jeta rrugëve? Po, po. po. Duke qenë maru shkollë mjeshtër bujqësore unë, e njoh mirë zonën. Kam qenë laborant. Fillon, suka Munis, aty në Kodër, 80 hektar. Fillon nga Shpërlaza e mre deri nalt, po ja fus kot mbi 200 hektar. Gjithçka kam firmos popull. E zam, e zam. Pra janë 250 hektar që Po, mbeten po, po, pa po, ujë. po, po. Ka që të flas me gjuhë, aman, aman, aman të flas një herë Po, deri. po, po vëlla. Flas me, me shkollë e kështu. Gjithçka e kim firmos edhe unë, e zam. E zam, mos, s'ka thënë kush, po e zam. Ku menon shteti me këtë popull? Pyetja e parë numër një, opozitar jam. E ku është këtë popull? Po më në shohë, kështu, e kam shku klasë, shikoj e. Ku është këtë popull? Pse është kompeticion katunin ti? Po ti shonë kështu, këtë, kështu i bashkisë, ose kryetari, se më thash, moj zotni, ku është këtë popull ti? Populli më mirë, më i kujtu, më i gjellojt. Ku është këtë popull ti? Një pyetja. Kanë firmos, kanë harru, janë dej krejt. Ku është si shtet moj zotni? Dan ka unë e shtetin. Shteti do me shkompensu këtë popull. Si e rre këtë popull ti bie lop, bie thej, bie qen, bie maca. Se kështu ka thënë, t'ju jap këto që të Po, më po, jepni po, po, firmën? po, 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 jap ujt, po, ku me shu lopën pa ujë, tash? Kaluam në pozicion tjetër, Do të po blem firmën tënde, ha? E, tham ti po i keni mdej. Po si shtet ti ma, je rregullator më si shtet më. Ku është këtë popull ti? Vim që ta konkludojmë, ça do bëni ju tani me këtë Unë zotërin unë që jam po me këtë, punon? unë jam me këtë. Lus Zotin e pernejin. Mos na shojnë, Protesta do ketë vazhdueshme. e, mos na shojnë ma për tej. Unë vetë kam marrë një muj buk, në tanë vjetin me 15 zallë. Me dy dhej. Me menu pak për këtë popull. Po, jam me këta, nuk ka rëndësi, majtas e djathtas, rëndësi populli të jetojë. Dhe jam me këta, se burri huj ta çojë fëmijën në shkollë në shën. Që e ka çu edukator, që e ishin do kopshte çerdhe, Po. për sa me çu për dy mësues. Pse i pagu shteti mërë? Është e pjesa e injorancë e emja, fakt fajtor jemi na. Nuk ka ardhur asnjë lloj qeverie pa u dorë na. Nuk e prodhojnë qeverinë Amerika, as Kanadaja, as Europa. E Ky popull e prodhoi, po. A? Po, ky popull. Jo, nuk i deshëm ma për tejën. Na ki votu. Ka vim votu, ato më s'ka i. Faleminderit. Faleminderit. Ja, edhe një pak. Po. Ja, të bëj edhe replik baba. Një, një që e lash pa plotësohun. Po. Tani, ne do ujnë, as dig, as prit, as i sen. Shishe ka falë natyra, të rrejë në gjendje të lirë, se këtu janë paktën 17 mullej që blujnë verë e dimën të në këtë zonë, si të nalet uj, ki zotnia, ku do ta shë unë drithin me blu, si ja ku ka ki aktivitet personal, ku do haje bukun, unë nuk kam për të im që kisht me, me shtip me me bo buk, misri. Pra, hall mbi hall, domethënë, ikën uji, ikën natyra, ikën gjë e Ikën që gjallë. më vlla. S'ke ku të blush as misrin. Që shoh varroset. Edhe i bëj thirrje. E kam thënë atë ditën në Tiranë. Asaj ballukut ndoshta nuk është. Pasa më këtë punë, pasa gjalin e motrës që u fut ka i përfshim të ecët e zonës ka shinarit. Të largohej më njëherë e ma parë. Me kuptoj. Mos na marrëm qafë. Me kuptoj. Mos na marrëm qafë. Faleminderit baba. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar miq, do kemi vetëm një ndërprerje publicitare. Do rikthehemi sërish sepse kemi të tjerë njerëz që do flasin për këtë hall të madh që kanë 7 fshatrat e Kaçinarit, të zonës Kaçinarit. Menjëherë pas publicitetit. Rikthehemi miq, ndodhem fshatin Simon, jam me banorët që kanë mbetur në këtë fshat, shumica kanë ikur, kanë ikur për shkak se këtu nuk ka investime, 35 vite. Jo se nuk jetohet, jetohet dhe jetohet shumë mirë, natyrë pa fund, toka, toka që janë buzë lumit, lumin duan ta fusin në tub, apo jo? Po. Pra, këtë lumin, ku fillon ky në Kaçinar, ë? Po në bjesh nalt. Në bjesh lart. Prej nalt duhen me marrë ta. Edhe do bëhen, sa hidrocentral do bëhen? Katër, katër. Katër. Shumë projekte për katër, katër. Shtatë planifikimi. Deri në shtatë planifikimi, po katër që janë projektuar. Projektin e kam pa unë, katër hece janë. Ty të prek direkt, për çfarë të prek ky ujë? Mu më prek një herë në rresht me gjithë këta banorë, këtu që unë kam një mullej që është gati 100 vjeçar. Edhe ai mbetet pa ujë. Ai ngelet pa ujë. Tashti unë po, me qënë se nëse është tema rreth vetëm ti hidrocentralit, unë po përqendrohem këtu. Jo, për çfarë do lloj gjëje që ti ke hall. Për të tjerat folën këta për si fshat edhe E kuptoj. kushtet që ka fshati, që i ka pas e banorët e toka që kemi disponue, pasurit që kjo popullat ka rreth me këtë pasuri këtu. Tashti dalin dalin firmat të miratuar nga shteti, vinë këtu pa u konsultu me banorët. Kjo firmë, ky koncesion është nisë para 8-9 vjet. Por unë protesta tjera nuk kam qenë, vetëm këtë radhë, me këtë firmën. Kam taku dhe këtë personin vetë, personalisht, fillimisht e kam taku vetun, këtë Fatjon Hoxhën, këtë Beracin, me, me gjitha tjetrin. Po ata sigurisht ishin emra të tjerë që i lexova unë. Ne kontaktojmë me këta, ne nuk njofim kush, ne nuk i dim kush vjen pas këtyne. Ose kush është para këtyne, jo pas. E kuptoj. Jo, dhe unë të që që bëja, se janë me të vërtet pronarët e vërtet të koncesionit. Ka mund të jenë ndërtuesit ose si më thënë, janë menaxhojnë punën. E kuptoj. Kurse kryesorët nuk vinë. Këta janë këtu në terren, që janë këtu ke Këta që janë në terren janë menaxhuesit e punës. E kuptoj. Ka patur një reagim nga kjo kompania, thotë ne jemi konform gjithë ligjeve të shtetit. Po. Dhe banorët nuk kanë drejtë. Çfarë do i thoje ti kompanisë? Sepse meqenëse kompania nuk ulet me ju, ne po ja çojmë zërin tuaj, po ja çojmë kompanisë. Çfarë do i thoje po ta kishe kompaninë këtu? Kompanisë jam jam drejtu dhe dhe herë tjera. Kompania nuk ka asnjë lloj drejte, asnjë lloj drejte sikur ti ti nxjerr gjitha atje nga nga ministritë, nga firma e president të ministrit kujt ka marrë. Po. Nuk ka asnjë lloj drejte pa ardhur mu konsultu. S'paku, me të gjithë, po s'paku me persona që kanë të bajnë siç jam unë, që kam e marr ujt nga ai nga ky përru. Pra ke lidhje direkte me me unë e kam direkt. Edhe unë e kam e kam bisedu me ta, i kam thënë unë kështu kështu jam, këtë problem kam. Më ka thënë që nëse do të lanë pa ujë, ai me letra nuk vjen. Ka, ka dalë atje në bjeshkë, ka fillu punë dhe nuk ka marr, nuk ka ndërmarrë asnjë hap mu ul me njerëz. Qoftë dhe mu marrë vesh, qoftë dhe me konsultue, qoftë dhe mundësisht ndoshta dhe me ra dakord, ndoshta bjem dakord. Ne s'jemi me ra dakord, sepse marrja e këtij ujit këtu, e këtij përrojt, me e fut nëpër tuba, këtu nuk është çështja vetëm se ne na është nevojit për vaditje. Por ky përru, me këtë përru, këtu kanë jetu me qindra vjet njerëzit. Edhe baza kryesore, përveç tokë, se kjo dihet se është fshat malor, toka këtu s'është që të mbahen, po ne kemi jetu me, me çka ka pas tereni këtu, me pyjet, ka, kanë vlejt sa toka. Me mulla e me ujë, që lumi Me bagëti. Me bagëti. Pra nuk me bagëti, nuk është çështje se ky ujë veç na është nevojit ne vetëm për një vaditje, ose na nevojit për një vaditje. Në këto kushte që kemi ardhë sot, që popullata prej këtu është largu, pse ky ujë të merret, pse, pse të mos, mos lihet ashtu si sha, në rast se dikush vjen me investu, ai që ka mundësi, me, me, me vu një bujtina, me riparu shpijat e vjetra, ashtu si sot kryeministri, po. Nuk e thot, nuk e bën teren ai. Paketa maleve thotë një thoshte një ditë një një fushatë atë. Po. Paketa maleve për çaj çaj dua të lekun që më jep ai. Unë për me rregullu një shtëpi, për me rregullu një shtëpi me riparu e riparoj vetë, unë për ç'do do me ardh turisti, ç'do do me ardh turisti këtu, një turist, nëse dikush e di, një turist nuk ka nevojë me pa as beton, as asfalt, Ai do lumin, do kanionin, se është kanion ky. Po ta shohësh një kanion i vogël, po t'i hysh deri lart, po. Është kanion ka pamje të bukur. Sa vjen turisti me ba te unë? Për sa vjen ai? Ky pru në periudhën e dimrit për turista në kohën që vjen vërshon, ky ka mundësi edhe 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 për sportin e e e notit që bëjnë këta po, me si quhet ky. Me ato varkat, me ato kanoat, kanoat e vogla. Me ato varkat, po. Që manovrojnë kështu ato në po, sportet ekstreme. Po, po, po. Në këtë lumë mund t'i ushtrojë turisti. Çfarë vjen me bën turisti këtu? E kuptoj. Me hangër supën e, e bujtinës time, me pa mu. Për çfarë vjen ai? Pra me pak fjalë. Fundit, nëse nëse do stopojë jeta këtu. Nuk do nuk do stopojnë ato aktivitetet private. Do vijë tjetri nga Lezha, nga Durrësi, nga Rrësheni, nga vjen tu ven stallën, pagun çobanin, bujtinën, njerëzit që i shërbejnë, edhe vijnë turista dhe bahet. Pse t'i shërbejë njëj njëj privati? Normal që ajo sjell fitime, sjell energji shtetit e shoqërisë, po shumicën e parave aty marr privati, nuk është është një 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 koncesion, një koncesion shtetëror, është një investim i bashkisë, a investim i ÇEZ-it vet, a i kompanisë elektrike. Pra fiton një individ dhe shkatërrohet gjithë zona. Kryetari i bashkisë sot kemi fitim. Po çfarë fitimi ke zotni? Ai thotë është uji shtetëror. Uji është shtetëror, po ti thosh po e merr nga uji shtetëror, po ja fut në xhep privatit. Privatin paguan taksa, po pse mos ta marrë bashkia e Rrëshenit? Jemi bashkia e varfër. Justifikohet se ne jemi të varfër. Po ti je i varfër, po ti pse nuk e shfrytëzon krejt përrun, po krejt lumet e Mirditës, për bashkinë e Mirditës. Ne nuk shkojmë në Berat as në Vlorë. Në Bregdet i tham atij Vlonjatit, tu e di unë. Ku Bregdetin tokat i ka të ndame në brez mas brezi, tu e di unë se ku do të shkojë ky përru, ku do të shkojë ai. Ne kemi qëndruar këtu me qindra vjet. Pse ta bëj unë një vend, ta bëj të egër një vend timin, ta ta shkretoj për një privat. Pse? Këtu mund të vinë privat të zonës, nëse duam ne për me kthy në energji, le ta kthejmë, mor bëhet, bëhet dhe me ma pak me pak shpenzime se me 12 miliona euro sa e parashikojnë ata. Pse futen në mënyrë tinzare, janë fut në mënyrë tinzare, ku ti, ti zotni je në rregull me dokumentacionin, pse shoqërohesh me katër furgona policie, ditë natë. I tu, e kemi kërku policisë, na bje, na bje koncesionarin këtu, ballafaqohet me ne, nuk e bje unë. Shkojmë ke bashkia, nuk kam drejt unë. Me ba mu zanë dy persona të rëndë, të, të, zakonshëm rrugë, po. i thret policia të dy, nuk më gjon policia gjallë, shefi i policisë rri si hu, në gamë. Nuk më gjon, se më fal për shprehjen. Po si hu, të rrish. Argumentohet tjetri edhe edhe jo me nivelin atij. Sa janë shef policie, ai rreh nuk flet. S'kam të qartë, e qartë. Veç kanë dorë. Një fjalë, një fjalë do me do thjesht me me të me të shkel. Ai vllai i Pa i qëndru argumentit fare. Po pej hu. Edhe s'ka tjetër, me, me të marrë me të rast në bul. Ne i thrasim kryeministrit, i kam bën thirrje unë atë ditë, sa të më gjumë mu kryeministri, se kryeministri ka, ka afera korruptive më të mëdha se ky. Këtu, që janë të kap njerëz që janë të politikës, i ka arrestu, i ka fut mrena. Drejtësia, vetëm se akuzojnë kryeministrin për vjedhje e korrupsion. Që nga tu marrë ai me fjalët e mia, unë i thash atë mia të jemi ti thanë dhe këtu dhe për i teje faleminderit që ke ardhur, unë nuk e di. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Kanë ardhur ato të për hidrocentralin, ne kemi shumë problem. Pse kemi problem? Sepse ata po që se janë të hapur me ne, janë të hapur, janë transparent, na paraqesin dokumentacionin, jo ata, so ata kanë paraqit dokumentacionin, po me jurist, me, me, edhe në gjykatë, me shkue, një përfaqësi e jona, nëse ata na bindin, nëse ata na bindin se janë rregull, unë, unë e di që nuk i kanë rregull. Pse e kërkon shteti me hy me forcë, kur ne merremi vesh, nëse ata na bindin, pse jemi na, nëse dalim kundër ligjit. Faleminderit. Faleminderit. Si të quajnë? Fatmir Gjoka. Fatmir. Gjoka pri si bëni. Të hoqëm, të hoqëm edhe nga puna. Po, nga puna, po, po, janë do dash, janë do dash me më hek ato mu, po. Me më hek lop krejt se. Po pra, si i kishe një 8-9 copë. Po, po. On Ne na kanë bërë herë me shuka lamajt të poshtë, më gjithë më shumë pagu qiraje që poshtë, më pa që shërahat na kishna ble shpejt, duhet me na hek në lopë. Po, po pse do i heqësh lopët? Po pra, po shi pra, duhet me marrujt. Unë 10 lopë, unë me shaka me banë, me kuseja, mahen me ujë ato. Nuk mahen. Ato duhet me ardhë me na marrujt, që që kena me bërë. Kështu që automatikisht do heqësh dhe lopën. Me çfarë do jetosh ti po hoqe lopën? Po, po heka lopë, kam me, kam me, me pat kuj ka dielli, pat botë me... Ti subvencion pse nuk merr për ato lopë? Ja, s'marrim se duhen 10 e sipër. Duhen 10. E duhet me shku me mekat, e, me leke, me najgjan, që shto se nuk... Pra subvencion jo? Shto së japin, shto, shto. Pra subvencion jo, ujin ta marrin po thua po, dhe... Po, në, në maru, me krej punë. Kemi shku me mekat e, me leke, me kështu, ashtu s'bje lëvërdi, më hekin një asistencë të keqe, ku di gjë unë, ma mirë marrësh atë asistencë, nuk po shi më hërë. E kuptoj. E në, kaq. U bëj thirrje aty. Sa fëmijë kanë mbetur këtu në fshat? Sa? Sa fëmijë kanë mbetur në fshat? Fëmijë, dy ky e dy unë. Katër fëmijë. Katër fëmijë, s'ka më. Ju shkoni te shkolla poshtë? Ne i shkojmë Rrëshen. Në Rrëshen, ë? Po. Po. Po ta paguan rrugën ai që shkon Rrëshen? Jo, s'e paguan ke shkollën në Kashinar, thotë. Po në Kashinar kush i sheh? Kush m'i sheh lopë këto mu? Ke shkollën në Kashinar, thotë s't'ep kush lek. A, kanë lënë vetëm një shkollë në Kashinar dhe që i mbledh po, gjithë këto po, banorët. Po, po i mbledh, i mbledh, po s'pagu kush. Mi shu, shu vetë, thotë. Shu vetë që. Sa larg e keni Kashinarin që këtu? 7 kilometra. 7 kilometra. Gam. E kuptoj. 2 orë me. Më kam s'shkohet në makinë, s'kena mundësi. Se... Më thanë dhe rruga s'është shumë e mirë për të. Shqyrto ma zi. Ma keq. Si të bëni ju? Këna këna ramë pek të hallit me të. Pek të hallit këna ramë, që me thënë. Ato mirë bojnë, mos marrë me ba me na na lujtë, do jenë probleme. Po të, po vinë, i kanë fut makinerit, më thanë? I kanë fut, po. Bollin e shuna, po qabe. Po punojnë ata aktualisht? Po. Po punojnë, a? Mbjesh. Faleminderit, mirë se keni ardhur. Faleminderit juve. Ja, ja, do ulem me, do ulem i fshatçe këtu. Tani këtu bukur fare, jemi ul këtu në xhlis këtu. Këtu është veni më i bukur, siç e thamë përpara. Është fushë futbolli këtu, po S'ka më. Tash do bëjmë dhe emision. S'ka më të rinj për të luajtur. Bëhemi gjithë. Bëheni. Luajmë nga herë, luajmë. Luani nga herë. Vi nga emigrimi? Problemet tona po, kam qenë emigracion. Kam qenë. Po venin tonë duam. Është gjëja më e bukur. Pra ti u ktheve nga emigrimi në fshat? Po, po. Nga Kreta. Nga Kreta. Nga ishulli i Kretës. U ktheve për të bërë diçka të bukur? Problemet e Jo, me këtë vend jemi të lidhur me prind, me vëllezër, me motra. Mund të isha krejt kollaj anë matanë, por që burrët i thret vatan. Po ku shkosh, ku të vish? Unë mungova shumë vite, kur erdha e gjeta më keq nga e lash. Më keq. Zakonisht du trajtojmë problemet jo ujt. Ai ujt është, ne i themi këtu barrë në shit, mest. Një problem që na ka prish krejt qetësinë. E kuptoj. Edhe problemet tjera janë asfalti, janë rruga që nuk e ka vu kush ujt në zjarr. As për shkollë, as për spital, as për gjëra që mos t'i cekim prapë, se është e lodhshme. E kuptoj. Vjen momenti që po e përsërisin ta djem këtu, që dun me na nxjerr nga fshati. Një fshat historik, me histori, me njënë, me tjetër, me kujtime, me... Por ne do të bëjmë rezistencë që mos dalim nga fshati. Ose do të vinë firma, të banojnë në Simon, e të ikim ne, ose do rrim ne, dhe ata do të marrin këpucat, t'i veshin e të ikin punën e vet. Po qe se do ta kenë shansën me hik. Po qe se s'kanë logjikë, do të vinë dhe do të na ngelin ne këtu. Zemërimi i mirditorit shkon deri në një pikë, mbrapa, vjen tjetri nga ana anës, edhe vjen e uzurpon venin. Me polici, që jemi në 24, Xhemani ka hik. Ju u ngritët që në fillim kur e morët vesh në 2015? Që 2016. 2016. 2016, ma e bukra, ma e bukra, se po na kalojnë pak për bullizmi ka ekzistu, do të ekzistoje. Kur zbret në qytet, edhe ai që ka ra ndoshta nga fshati, thotë, oh, erdhi katunari. Edhe gjasëm edhe Edi Rama, thotë, ato katunarët e kam një shans që t'i largoj. Pra mendon se është direkt dora e Edi Ramës? Oh, të s'lëviz fija barit. Zoti Rama. Edhe, erdhë në 2016, bam përpjekjen tonë, te lapidari i mësuesit. Po, Erdhi, erdhi policia, po. mbi 120 forca. Ishim dhe ne, fshati, ishim i mobilizu për të ndalue. Edhe pas dy orësh debate të fuqishme, del nga rreshti me një telefonat, i shefi i madh i Lezhës, nuk e di, i Lezhës apo i Mirditës, edhe i thotë, kush është koncesionari këtu? Edhe del e thotë, zotnia, jam unë, Nuhe, një e s'pasht, nuk është gjallë. Thotë, zoti Nuh, nuk i ke marrëveshjen me banorët? Thotë, jo, thotë, po do t'i rregullojmë. Mblidh veglat, nisu dhe mos më thirr ma këtu. Pra ai veproi në bazë ligjit. Korrekt. Për mu që njeri me me karakter. Pra ai i largoi herën e parë. I largoi, i shtrëngum dorën, na na ndihmoi sepse po na çonte në konflikt. E kuptoj. Po ky i sotmi? Vjen i sotmi, vjen këtu në qafë të fshatin Qavorës, kemi njëra. Mhm. Përpos kësaj, vjen zotëria, që mirëkuptues deri në ca momente, derisa ne e kapëm mat, që firma ku është, se unë s'kam punë me ty, ti e ligji, ti ke ardhë, ti e të të me punë, thotë jo, thotë e ka bashkia, bukur shumë, tërhiqemi, nisemi i bim bashki, Bashkia kryekëput i nxorëm ne shyqyr zoti patëm njerëz që kishin qenë kryebashkiak. Po. Edhe ja nxori ja uli n'tavolinë gjitha shkeljet. E pranoi publikisht para Kam gabuar. 300 vetëve, kam bërë një gabim, tha do të më falni. Jo një, thanë, tre. Po, janë tre. Po kujtova se është për të mirën tuaj. Ke veprue në familjen time. Kush është kush tha kështu? Melyshi Albert, kryetari i bashkisë. Kuptoj. E morëm Albertin, kryetarin e bashkisë, e nisëm drejt e te policia. Se janë ca gjana që shkojnë edhe me zakon. E pranun ballë për ballë në bisedën që patën bashki rend, që populli nuk është fajtor, po është në drejtën e Zotit. Po mirë, ky që e kishte bërë gabim këtë shkresën, pse nuk e anulloi, sepse në fund janë janë 18 anëtar bashkiak që haram buken, e rrogën që marrin, haram, haram. Që marrin dhe thonë, gojë e liga, që u është ly qerrja, edhe kanë firmos unanimisht. 18 këshilltar bashkiak. Pa qenë asnjë banor i, i zonës Kashinarit. E kuptoj. Kanë kanë vendos dikush nga Fani, dikush nga Rubiku, dikush nga Rrësheni, për pasurinë e gjyshit tem e të gjyshit tij e të tjetrit. Në një moment të dytë, pranun gabimin që kishin ba, do t'i pezulloj. Rasti konkret është një investim që presupozohet të ndërtohen disa hece në zonën e Kashinarit. Dhe ajo për të cilën unë i kam kërku përfaqësuesve të asaj firme. Nuk më intereson çfarë do ndërtoni ju, sepse është një firmë që ka marrë leje, është licensu e tjera e tjera punët e tyre e kanë marrë në qeveri të gjitha. Unë du me ditë çfarë përfitojnë nga ky investim banorët e Kaçinarit. Kjo ka qenë ajo çfarë unë ju kam thënë atyre. Ama, nëse ato i ndërtohen dhe ne nuk kemi asnjë tagër ligjor për t'u kërku llogari se pse këto gjana nuk po bëhen,. Atëherë, prandaj është edhe kjo kontratë. Në fund, realizohen, nuk realizohen, nuk është vendimmarrje jona. Vendimmarrje jona është që ne të kërkojmë maksimalisht që ajo firmë çfarë realizon për komunitetin e zonës nëse ato ndërtohen. Kryetari i Bashkisë në marrëdhënie institucionale për t'iu ardhë ndihmë kësaj zone, ka ushtru një kontratë, gjë për të cilën me kërkesën e fshatarëve të asaj zonës nuk e dunë, që edhe kryetari i bashkisë për të qenë korrekt me marrëdhëniet me njerëzit, ka kërku që kjo kontratë të anullohet. Për pikën 10, në mbledhjen e radhës, ta sjellni dhe ta sjellni me firmat banorëve dhe me firmat kryepleqve. Në qoftë se ata nuk e duan, në mënyrë absolute, ne do ta anullojmë atë Okej, okej, faleminderit. Atëherë, E para tri dite kanë qenë dy gra këtu, këtu, në këtë mbledhje. Dhe ma shtesht mund mi në nuk ato. Ju kam thënë unë që... Po mirë më burrë të shizë. E, ha. Po pra, keni pati. Një sekundë. O gjë. Ju, ju ju kërkohet revokimi Jo, jo, se i thirri. Revokimi i vendimit, ky ky kërkohet të marrë me përgjegjësi ju, i vendimit numër numër Po, po, e një kontratë. 31 10 2024. Në rast se ju shihni mirë, Duhet të merri për mua, duhet ta revokoni që mos bani. Po ta bëja gjykata. Jo 31 10 2024. Ta bëja gjykata. Po, pra, Gjykata është tjetra, koncesioni. O zoti, o inxhinier, të lutem, të të mbarojmë. Mos bani kohë. Bukur shumë edhe ne na hodhën atë karamelin aty, u kënaqëm. Ne tha, mor çuna, kjo s'është histori, kjo i ven era. Na shporri, tensioni ishte goxha, bashkinë Arshanit. Në moment të dytë, Nisën natën ata. Nisën natën, policia përpara. Mrapa polici, para polici. Ku jemi këtu? Që për kompaninë? Për kompaninë, po i sigureshin, pasi kishin thënë që këto janë jashtëligjshëm. Si do i vetë? Mirë, kujt i bi, na ka ra ne, ne do ta përballojmë. Aty ku gjanat na lënë argumentimi, fillon dhe unë do të nuk kam ku shkoj. Nuk kam ku shkoj. Dhe e dyta, nuk du zgjedhje të lirë unë. Alternativa ime është veni, është gjyshi, janë rrënjët e mia, janë varrezat. Mu nuk më zhbën kush nga veni jem. Nuk i ka bën llogarit gabim. Unë për vetë. I ka bën gabim zotëria. I ka bën këtë gabim llogarit. Dhe mu ja kam tregu, po. E kuptoj. Ka problem. Tu nuk është çështja me demonstrue se deri ku shkon nervi i dikujt. Sepse unë mund të llogaritem parashikos dhe i pafajshëm, sepse jam me shkollë, me halle, me probleme, pra një avokat i met në klasë, mu më shet edhe kullum. E kuptoj. Por unë nuk du kurrsesi se njeriu nuk është prest që heq këtu edhe atje. Ai që ka dy men në kokë thot, unë banor me ju nuk kam ra dakord, atëherë nuk ke pse konsultohesh tjetërkun. Merr veglat tuja, nisesh poshtë. Mos u ban, mos u ba barrë për njerëzit, sepse ne kemi probleme plot, o zoti Eriot. Ne problemet tona, kjo s'ishte problemi i ujit, tu janë probleme tjera që po të shkosh po, mi doli ky problemi që ju bëri të harronit problemet e tjera. Po, bile ndoshta çdo gjë e keqe thot, ndodh edhe për mirë. Është ajo fjala e urtë që. E kuptoj. Kur ndodh diçka ndoshta na ka shput nga realiteti, që realiteti jonë është i dhimbshëm këtu. Por do të ngulim kam. Trakas i kryeministri do të më japë gjysë argumenti, në rregull, është, është e kam votu. Po s'ta ka dhënë. Ai thotë nuk e pa gjë akoma, atë shprehjen. Ajo batut, nuk e pa gjë akoma. Ju vetë nuk i keni trokit n'derë kryeministrit. Deri tani deri tek zëvendëskryeministri keni shkuar. Ne forca jonë, forca jonë shyqyr që erdhi tek këtu, se nuk e kemi kapacitetin ekonomik që të përballemi ne rrugëve të kryeministrisë. Unë mund të shkoj, mund ta pres 3 ditë, po unë kam kam përpjekje të tjera këtu për jetën. E kuptoj. Por që të më vijë jabanxhiu këtu të më kaloje pa të keq e të thotë që unë nuk të njoh ty mor zotëri. Nga vjen ti? Po dhe unë nuk e di nga vi, se mund të vi nga Kosova tash 300 vjet. Po thotë ik në Gjakovë ti. S'lyp këtu. Unë vi nga Vlora e ta marr ty. Po të shkoj në Vlorë sot unë, ke krevati i plazhit të më thotë çohu maloku. Çohu se po më lën ai morr aty. Si, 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 si ka logjikën Fatjon Hoxha. Fatjon, ku je Fatjon? Kush është ky personi? Fatjoni është ai që ka parat. Ato parat t'i gëzosh, por ban kujdes t'i gëzosh parat. Po jo në kurriz të njerëzve, sepse mos u fut çdo shtëpi mirditore sepse nuk mund dalësh. Faleminderit. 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 Do na thuash të fjalë? Unë do të flas nga ana e po kalojmë se është politikës. Asnjë kandidat s'na ka ardhur me na. A s'erdhën fare? Asnjë. Ju paskan bo hasha fare? Falënderes. Asnjë s'ka ardhur, as i PD-s, as i PS-s, as i domër asaj republikanës asnjë. Pra, të gjithë kanë ardhur. Se në rast djeta ka qenë kryetar bashkie, u ka ardhur derë në derë. E ki Bert Meliqi kam votu unë për ta. Jam demokrat, ai ai na ka pre. Ai na ka pre si burrë. Ju ka pre mbesë. Po ka pre. Mirë si ka pre. Edhe le le se ka mund ka mund ka thënë e ka thënë vesh sa kam kam socialist më shumë tha. S'mbroj socialist me votu. Ka është mashtrime kjo. Pra ne na ka bërë zoti gazetar. E ja tham ne edhe edhe ati kryeministrit edhe edhe Sali Berishës as di mi lek han se ja kam tash 30 vjet. Për votat për jo. Se të me na marrë ujt, kjo turbjot. O, hajde na vret. Vije Sali Berisha me Edi Ramën, na vrase. Krrr, si ka marrë me hoxha. Ti vrase këtë popull është. Kjo. Ato na vra, jetën tonë ata vra. Unë jetoj me berre, me blegtori. Kam 10 kokra berre, kam pas 8 10 s'muni kam bëj. Pra për gjendje se pra nuk ai se unë jam me asistencë 50000 lekë vjetra. Çka jetoj? Ta ta vejë gjithën me ai ai ki këta i pakisi joni, edhe ai kryeministri jonë që punon ta ta më na në 2030, në 2030 sa për ne, në unë jam 63 vjeç, s'më na kap. Pra, këta janë mashtrime. Unë du ujt, mos më ma prek. Kaq do të them. Ana, ju faleminderit për ju. Faleminderit. Jetë gjatë pashi. Suksese ku dëshironi. Bashkë me ju. Se asnjë njeri s'na ka ardhur na ça hallin. Kam la berët në bëllë, më ardhë, se më thanë, më tha i shushi, ka nga gazetar, faleminderit shumë. Kam qef ta hami të As media nuk ka ardhur? As i media. Ka unë që tu jo. Ma një nështë rrugë s'kanë ardhur. Kanë parë syri, kanë parë syri, po syri sa po. 30 vjeç mund kanë ardhur. Zoti ta priftë marë. Faleminderit. Faleminderit. Do flasësh? Okej. Ja dy llafe kam unë për ministrin e rendit dhe Babe, do flas? drejtorin e policisë. Ti ti. Ti bab do të flasësh? Për ministrin e rendit dhe për, për drejtorin e përgjithshëm të policisë. Të merret me popullin e mos dale me u marrë me dollamarina dhe aty kanë shërbim njerëz që nuk lejohen të shërbejnë. Ata janë njerëz civila që pa marrë ushtri, pa marrë kurs, burgaxhi që kanë me 10 vjet edhe ndoshta janë edhe për vrasje, sot kanë automatik atje. Nëse duhet të flasim me me, me fakte me to. I kemi qetë gjojet, ka qenë shefi i policisë aty, edhe heshti. Me gazetar. Me gazetar. Ti kanë mbledh gazet. Kur kur ka ndodhur kjo? Para dy javësh. Para dy javësh. Shefi i policisë tash kështu që. Qa kanë qëllu në ajër asi? Ku di që në gjetëm aty, ka qenë ke protesta. Vje me familjen, e ne më dalin gjashtë vet me radje, polit, e ne më dolin rrugën, e më dalin mu, polit, si më ashtu dhe, si e kaloni mirë, thot, po ju, shu shpia eme më vlla, kam, unë kam, kam shpinë të thashun, si jo, jo thot, letrat, Ma shit numrin personal i thashë or zotëri. Edhe më rrethun si zagar me qat makinë, kisha familjen, i thash mundësisht. Unë jam i Simonës, po jap edhe emnin, jam Filani, largoj, ora 9 e darkës, do me shku në shpinë time me pushuve. Jo tha, pse qarkullon tu? Ore pastaj ik truni i thash më vllati. Qysh nuk s'kam ka ky gjeti, se nuk kam avionin e, e marrë thash për ajrun. Po aja, po të njerëz si kanë qenë atje, kanë dalë në bjeshkë. Bjeshkë këtë tetë. Veç kanë marrë uniforma, si ku i kanë gjetë të policisë, edhe në mënyrë absolutisht nuk janë të shërbimit aktiv të shtetit ato. Po pse nuk i denoncuat këtë? Pse nuk e denoncuat? Kam denoncuar, si jam të fol me ti, ja kam në shefit madh. E denoncove e çfarë thanë polici? E ke Unë ja kam thënë si jam publikisht më zot. Po pra, po çfarë tha shefi? Rrojtë tu, A janë polic, a s'janë polic? Se mund në dalin dhe ne kështu, ata mund të jenë... Me makinë private, me pelerin policie më ta. I kemi gjetë gëzë do, e që shefi aty. E di shefi. Që është shefi? Edhe i, ka, i la për, për presion për ju? Pa jo, si? I ka fut gazet, i murën ato, i blodhën po. me gazet. Aty shkojt me tu bo vrasjet në rrëshën në lashë që kanë e kanë, merret atje, vjen e del kam bjeshkë, kur bojnë protest. Protesta, protest. Në Tiranë kanë bërë 4 orë, po. edhe në të dalin protestat i zet polic. Po. Ma shumë policë për për. Po. E dhimbshme. Kush do flas tjetër? Po më jam të. Po Do flasi? Do flasësh? Nuk jam trem. As një akazë më kanë bërë shkatu e, e, e varë. Nuk jam trem, po shenjë e beja Zotit atë ujë nuk do ta lajmë pa derz pa shku gjaku për prrue. Pse? Në na hanë munin tonë, djersën tonë, hajdudat. Hajdudat pa. Ai ai s'na nxori ata mor, nuk nxori, nuk nxori asnjë gjë. E kuptoj. Pse dokumentat, pse dokumenta fallta? Janë hajdudat. Si pari, si mrami dreshi, këtë që kanë të krejt janë dresh. Janë net, net PD-s, unë jam për PD, net PD-s janë. Po jo në këtë fe. Po të vejë policët të, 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 të shteje, si shtege polici mu mërë. Bo më kanë shteje, po të afton, më kanë shteje. U kërkoj, u kërkoj institucioneve, u kërkoj që ai ujë nuk do merret. Sigur të mahet nami, na do ta do të me me këta shok, me me, me këta shok, miq, se i kemi miq, po shok kemi. Edhe nuk ujë nuk do të merret. Ujë nuk do të merret, sigur mishit ta hoj hava, s'ka për marrë ujë. Pavarësisht janë të punuar ata. Kam frikë, kam frikë, kam frikë se kanë harë në pare këta pushteti lokal. Do do të themi drejt, se pse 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 ku ngulin kam ka shkashpër. Unë kam dyshim, dyshimi jam është, po s'kam gjë, dyshimi jam është se kanë harë pare. Të filluar, ke kryetari i bashkisë, kur flas për ata flas për vete, se babat i kemi në Qafarmenit, ke kryetari i bashkisë, e këne kanë harë paret. Kanë harë paret. E dhimbshme. E dhimbshme. Se, se, si, e kam atë, kanë firmos. Po si firmos të, kur populla kundra, e na ka premtue, na ka premtue, që në mënyrë ma kategorike nuk do të bëhet atje, nuk firmos kund. A ka firmos? Faleminderit. Do na thuash dy fjalë apo? Jemi në fund fare, në limite. Sa i përket ujit të Kashinarit. Po ka firmos. Këtë zona Kashinarit janë tre familje që kanë vot me fjalë kanë firmos kund, me fjalë pro, po. kurse të tjerët janë këtë kundra. Dhe unë për veti kam investu shumë lek në Kashinar, kam i mëllaj ujit, kam investu vreshta, gjana dhe Deri ku të shkojnë këtë gjithë mashkujt ma mirë që ato nuk do të arrijnë që ta që ta marrin atë ujë, se shteti mund të bëjë mrekullinë, por shti Kashinari s'mund i ka dalë dhe Enver Hoxha. S'mund i ka dalë fitimtar. Boll ka vra, boll ka Po prapë se prapë nënat tona, motrat tona kanë linë e kanë kanë vazhdu jetën e kanë vazhdu. Kështu si u bëjmë thirrje shtetit, i bëjmë thirrje firmës të largohet dhe mos na shojë drejt gjakderdhjes. Faleminderit. Faleminderit. Kryeministri do t'i thoja të jetë krah, të jetë krah përfaqësuesve tanë, në sepse është tregu i gatshëm, unë thotë jam i gatshëm për për drejtësi, për ta çu drejtësinë në vend. Ja kam gjuhë dhe një, ja kam përsërit po. atje. Të jetë i gatshëm, të jetë i gatshëm edhe të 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 shoqëroj, nëse ka, nëse ka kohë, nëse ka kohë, të bëjë firmën, përfaqësuesit tanë, edhe të shohin këtë dokumentacionin si është proceduar. Qysh nga 2016. Pra ju doni urgjentisht një bashkëbisedim. E duam urgjentisht se ata po lanë gjurmë me punë atje nën, ata nuk e nuk është e vështirë me shporr më prandaj. Ashtu me ligje pa ligj ata vazhdojnë. Dhe du me du me dalë te ajo që pyete pak përpara, a u dëgjoj a, a dëgjon njeri? Ta nuk po dëgjojnë njëri tjetrin, jo ne. Faleminderit. Të nderuar miq, kjo është e vërteta që ne sollëm nga fshati Simon. E vërteta e atyre heceve janë katër që do ndërtohen tek i vetmi lum që mban me jetë shtatë fshatra. Banorët e kanë frikën shumë të madhe se ditën kur të bëhen hecet, kjo zonë do të shpopullohet se s'do ketë më ujë. S'do ketë më ujë për banorët, s'do ketë më ujë për gjënë e gjallë, s'do ketë më ujë për tokën që do kultivohet. E aq më pak për turizmin. Ndaj, kërkojmë vetëm një marrëveshje ose një bisedë, një dëgjesë me ta. E mandej të vendoset se çfarë do bëhet. Po pa dëgjesë, këtu punët do shkojnë keq. Banorët e dhanë paralajmërimin e tyre, që në qoftë se do na cënohet pasuria e stërgjyshit, e katragjyshit, ne nuk do ta lëmë me aq. Emisionin e radhës miq do ta kemi në një zonë tjetër të Shqipërisë ku do të ketë padyshim shqiptarë të tjerë të ndershëm që kanë halle, kanë probleme, duan t'i thonë troç, nuk kanë patur mundësi, do t'i thonë përmes emisionit Fol. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.